Mishtemin 9 maj nuk shënon vetëm ditën ndërkombëtare të Evropës, por shënon edhe ditën e shkollës European School of Kosova. Kjo shkollë me aktivitete të ndryshme sot ka festuar festën e saj, por edhe atë të Evropës, ku u bën bashk ekspertë arsimit, mësimdhënës dhe nxënës të shkollave të Kosovës. Së bashku ata kanë ndarë përvojat e tyre të mësimdhënjes dhe mësimnxënjes. Tem diskutimi në tryezën e rrumbullakët që European School of Kosova organizoi me rastin e ditës e Evropës, ishte roli i aktiveve profesionale në sigurimin e cilësisë në mësimdhënje. Mikoqirja këtij takimi, Hajrije Devdaku Gojani, thotë që takimet si ky ndihmojnë në rritjen e cilësisë në arsimimin e gjeneratave të reja. Do thotë këto organizime janë mjaft të shpeshta edhe idetë që dalin këto takime apo këto tryeza vërtet bën pjesë e planifikimeve të punës së shkollës. Domethënë nga faza e planifikimit, të cilën shkolla bën verës, domethënë aktivitetet profesionale janë shumë funksionale në shkollën tonë dhe planet e tyre janë vjetore, të cilat bëhen në fillim të vitit, para se të fillojnë fakt viti shkollor, pastaj detyrë e tyre është që ti implementojnë dhe ti monitorojnë ato plane. Domethënë është diçka që në proces e bëjmë vazhdimisht dhe këto përvoja provojmë ti e bartim edhe të shkolla tjera të cilat sot i kemi ftuar këtu. Mande janë edhe nxënësit, cilët janë pjesë e këtyre tryezave, ata po ashtu kanë rol të rëndësishëm në dhënien e ideve, në ato të cilat mendojnë që janë të rëndësishme të ne të bëjmë pjesë të planeve tona, sepse nxënësit janë ata për të cilët punon shkolla jonë dhe punojnë të gjitha shkolla tjera. Për praktikat e bashkëpunimit të aktiveve profesionale në shtetet e Evropës dhe Kanadas, foli eksperti arsimit Osman Buleshkaj, që është edhe bashkëpunëtor në projektet e Bashkimit Evropian për arsimin në Kosovë. Në procesin e udhëheqjes së shkollës, është shumë e rëndësishme të bindemi dhe të pajtohemi që në rastin kur drejtorët dhe mësimdhënësit marrin përgjegjësi udhëheqëse dhe bashkëpunojnë me njëri tjetrin, në fushën e drejtimit shkollës, edhe mësimdhënësit dhe drejtori, do të jemi shembulli më i mirë se si duhet të bashkëpunojnë dhe të punojnë nxënësit. Rezultatet e nxënësve në shkollat të cilat kanë traditë, kulturë, bashkëpunimi, në testet ndërkombëtare në vazhdimësi janë më të mira në shkollat ku kemi mësimdhënës udhëheqës të aktiveve profesionale, departamenteve, të cilët fuqizohen në mbështetjen nga drejtorët e shkollave për të mbështetur më mirë zbatimin e plan programit. Dhe tash zbatimi i plan programit e përfshin jo vetëm realizimin e asaj çka mësimdhënësit e planifikojmë, ose ne si mësimdhënës e planifikojmë, po mënyrën se si e realizojmë, mënyrën se si bëjmë vlerësimin e nxënësve, për zgjedhjen e materialeve mësimore të cilat i bëjmë, përveç atij tekstit bazë që shpeshherë në vendet caktuara na e cakton shteti, edhe caktohet që është gjë krejt normale të kemi një piknisje, po bashkëpunimi dhe roli i këtyre kryesuesve të aktive shkon përtej vetëm një mësimdhënësi ose mësimdhënësi që punon me një ditar. Dhe në këto shkolla ku ka bashkëpunim tillë në nivel të Evropës, nëse analizojmë rezultatet e testit PISA, të çojmë vendet ku kanë praktikë të mirë të tillë të bashkëpunimit, kanë treguar rezultate më të mira në testin PISA. Ndërsa nxënësit pjesëmarrës duan që nxënësi vërtet të jetë në qendër të mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. Të në Kosovë hala s'ka arrit më zhvillu mirë arsimi. Kishe pas qef që shkolla tona me qenë aqë të ngritur nësa ti mësë me pas arsimi me shku me o studiu jashtë në Evropë? Po, se nësishë ka të ngritur a nivelin e durna, sishë dashtë me shku në Evropë me studiu. Vëtë më ndu krejt bashkë që me zhvillu arsimi në nivelin e duhur, me i paracit kërkesat e tyne, qëllimet, krejt që më zhvillu arsimi. A është të mëzdoshme që do merën parasysh edhe idetë e nxënësave, në cilën do shkollë qofë? Po, është shumë e rëndësishme. Gjëra që i mësojmë libra në teori, na duhet me i bëhë dhe në praktikë që me i mësu sa ma mirë. Kam qef me studiu menajment dhe informatikë në Universitetin e Prishtinës. Dërsa një mesaj për ditën e Evropës, që është edhe dita shkollës tuaj? Urime gjithve dita Evropës që edhe Kosova është pjesë e kësaj. Fuqizimi i detyrave dhe roli aktiveve profesionale në shkolla rrit cilësi në arsim. Prandaj të gjithë pjesëmarrësit njerëzit u pajtuan që ndarja përvojave ndërmjet shkollave është e domosdoshme.